Me planin me 5 pika që opozita ka prezentuar tani më e ka bërë publik që Shqipëria të dalë nga kriza politike dhe ekonomike, ashtu si shpreh opozita. Përse mendoni se ky plan e zgjidh këtë ngërç politik që vijon prej gati 9 muajsh tani më? Plani prej 5 pikash është një quintesencë e gjitha atyre kërkesave që opozita politike ka parashtruar themi që para shumë vitesh, por në mënyrë më të theksuar pas 16 shkurtit, dhe jo vetëm opozita politike, por aty janë të inkluduara të gjitha ato kërkesa që sot qytetarët shqiptar kanë për zgjidhjen e krizës politike, që sigurisht ka në themelin e saj dhe krizën ekonomike, krizën sociale dhe gjithanshme të shoqërisë shqiptare. Dhe kjo krizë sigurisht ka arsyet e veta, nuk është arsyeja tek dalja e opozitës nga parlamenti. Në qoftë se ne i referohemi historisë së shkurtër politike, arsyet janë tek deformimi i vullnetit qytetarëve, tek dalja e fakteve të shitblerjes së votës së 2017-ës, të 2016-ës, të shitblerjes së votës për zgjedhjet politike, për zgjedhjet lokale. Pra kemi një deformim vullnetit të qytetarëve dhe një prishje të kontratës midis qeverisë dhe qytetarëve për shkak të gjithçkaje të zbuluar tashmë të aferave të ndryshme korruptive, PPP-ve, koncesioneve dhe sigurisht fuzionit politikës me krimin, fuzionit dhe bashkëpunimit mazhorancës me krimin. Lidhet kryesisht me zgjedhjet e ardhshme ky plan 5 pikësh, sepse fokusin e ka tek reforma zgjedhore dhe mënyra se si do të hartohet. Ajo është kjo çelësi që zgjidh gjithë këtë problematikë të mbartur? Krizë politike normal që në një demokraci funksionale zgjidhet nëpërmjet zgjedhjeve të reja politike, dhe zgjedhjet politike kushtëzohen në fakt jo nga data fikse, si kërkon ta interpretoj Rama, nga vite fikse apo kohëzgjatje fikse, por varen nga respektimi pikërisht i vullnetit qytetarëve dhe nga grisja e kontratës me qytetarët, ose më saktë matet nga suksesi dhe dështimi një qeverisje. Meqense qeverisja ka dështuar në gjitha planet e saj, dhe kur them gjitha planet kam parasysh të gjitha dhe gamën e aferave që kanë dalë dhe unë i përmenda pak a shumë, kjo do të thotë që patjetër kërkohet një zgjidhje politike. Dhe tek e fundit në demokraci zgjedhjet nuk janë as blasfemi dhe as mallkimi i demokracisë, por janë bekimi i demokracisë. Kjo ka ndodhur shpesh në vendet fqinje, në Europë ndodh, zgjedhjet janë ata, çelësi i artë i zgjidhjes krizave të vazhdueshme, qoftë në Itali, qoftë edhe në Kosovë, se nesër kemi zgjedhjet, janë zgjedhjet e 4-ta të jashtëzakonshme që zhvillohen në Kosovë, dhe të gjitha këto janë zgjedhje që i shërbejnë pikërisht zbutjes klimës politike dhe gjetjes së zgjidhjeve të domosdoshme emergjente për ta nxjerrë vendin nga kriza. Dhe pikërisht platforma Partisë Demokratike këtë synon, nuk është thjesht një zgjidhje që ka karakter të ngushtë politik për shkak të themi dëshirave politike, por është një zgjidhje që është tërësore në të gjitha planet, qoftë ekonomik, qoftë plane ekonomike, qoftë edhe sociale. Se mazhoranca nuk e pranon këtë platformë, cili është plani i opozitës? Apo jeni shpresë plot që do të keni dialog në vijim? Sigurisht që shpresat janë, dinamika politike ka ndryshuar që prej qershorit dhe mënyra e komportimit mazhorancës ndonë se ka një arrogancë të shtuar, ka një raport të shprishur tashmë me faktorin ndërkombëtar edhe me momentet historike që po kalon vendi, por që janë dhe detyrat e qeverisjes, qoftë edhe nga sjellja që publiku vazhdon të insistojë ndaj qeverisjes, ta shfaq, sepse ajo që duket sot është një mospranim i kësaj mënyre, i kësaj detanteje politike që kërkon një zgjidhje, dhe unë do thoja që zgjidhja shpejt, dinamika është e tillë, ne kemi parafruar qëndrimin tonë me qëndrimin e ndërkombëtarëve dhe sigurisht një forcë politike, opozitare, opozita në tërësi, nuk është se synon vetëm një rrugë dalje, ka edhe elementet e tjerë. Vërtet ka një ndryshim taktik dhe strategjie në komportimin, në sjelljen
e aksionit politik të Partisë Demokratike, duke bashkuar shumë elementet e organizimit për zgjedhjet parakoshme, elementet e përshfaqjes vizionit dhe programit politik, sikurse opsioni tjetër, ai që është realizuar për gjatë shumë muajve i protestës, ngel si opsion. Ne nuk e kemi dorëzuar protestën e kemi aty dhe në rast se mazhoranca nuk reflekton dëshirën e qytetarëve, nuk ka vullnet për zgjidhjen e krizës, nuk zbaton pikërisht kushtet e vendosura nga faktori ndërkombëtar, mos harrojmë kushtet e Bundestagut, por dhe kushtet e vendeve tjera, atëherë dhe mënyra e reagimit të opozitës do njohë përshkallëzime dhe forma të tjera shfaqje që do synojnë patjetër zgjidhjen e krizës. Nuk mund të vazhdojë kjo situatë. Ju thoni që mazhoranca është arrogante, po opozita apo vendos ultimatume, i referojmë këtu edhe një qëndrimi të zotit Basha, kur thot Rama ose duhet pranoj 5 kushtet ose të hap krahun. Si ta kuptojmë të? Nuk ka ultimatume në zërin e opozitës, përderisa ne vete pranojmë edhe përgjatë ligjërimit që ato janë pika ose rrugtime për të zgjidhur krizën politike. Pra një angazhim i cili ka një objektiv për zgjidhje, kurse si nuk mund quhet arrogancë përballë themi këmbguljes absurde të mazhorancës për të mbajtur karrigen e pushtetit. Unë e thash që gjatësia një mandati, një qeverisje nuk matet me data, nuk matet me vitet përcaktuara, por matet me suksese dhe dështime. Ndërsa dështimet janë spektakolare në gjitha fushat, atëherë cila është arsyeja që duhet qëndroj Rama? Pse duhet qëndroj? Sepse ka futur në politik kriminalët, sepse ka bashkëpunuar me kriminalët, sepse është kapur në vjedhjen e votave, në Dibër, në Durrës, sepse ka njerëz të inkriminuar brenda në kryesinë e Partisë Socialiste, apo se kandidon dhe bën gara edhe pa rival dhe me njerëz të inkriminuar, apo se vjedh vota dhe kur garoni vetëm, apo se dikton dhe këqëzon në mënyrë politike duke tejkaluar kushtetutën dhe presidentit, apo se ka pas 2 ministra të cilat janë të brendshëm, ishin të brendshëm dhe janë akuzuar me akuzat më të rënda, që mund të akuzohet një njeri që kryen vepër penale. Pra, për këto arsye Rama duhet vazhdoj, ka shumë arsye që Rama duhet iki, dhe këto arsyet janë arsyet që kanë mbarsur krizën politike, dhe arrogancë është mënyra si sillet kryeministri, si kërkon kapet pas karrikes bashkë me sejmenet e tij, dhe kurse si nuk ka arrogancë në mënyrën dhe në servirjen dhe në angazhimin politik të opozitës për të ofruar një zgjidhje të kënaqshme me palët. Dhe jo më larg se sa sot, lideri i opozitës, Basha e ka shprehur qartë, ne jemi për parafrimin e qëndrimeve, por kurse si nuk mund të negociohet me njeriu që është autori kryesor i kësaj vepre të skeqes që është instaluar dhe ka shtrirë rrënjët në sistemin politik, ekonomik dhe social të Shqipërisë. Pam që me tryezën zgjedhore thirrur nga OSB-ja u hodh një hap i parë drejt nisjes së dialogut. Si do të vazhdojë më tej ky dialog? Çfarë do të ndodhë? Do të ketë tryeza të tjera? Në nivel teknik do të përfaqësoheni sërish? Në fakt ka një synim mazhorancës për ta futur procesin e reformës zgjedhore në ato kalenda të cilat Rama dëshiron, në shtyrje pafund, sipas shprehjes popullore, shto ujë, shto oriz, ndërto situata jo bashkëpunimi, përplasje, siç ka ndodhur dhe siç ka bërë në rastet e tjera. Kujtoj këtu propozimet tona për votimin elektronik që ju kundërvun në forma tjera, dhe duke dashur të shtyjë dhe kohën e ekzistencës tij, ndërkohë që ka një kusht taksativ të vendosur nga Bundestagu, që përcakton virtualisht një kohë të shkurtër për reformën zgjedhore. Pra ne jemi të angazhuar për një reformë e cila ka produkt, dhe produkti janë zgjedhjet e parakoshme politike. Nuk mund të futemi në një reformë e cila ecën me ritmet e breshkës dhe nuk ka një konkludim në fund fare, pasi sot e kësaj dite ishte detyrë e qeverisë të implementonte të gjithë adresimet që misionet e OSB e Odirit kanë sjellë për zgjedhjet e tjera, jo më për votimet e 30 qershorit, që vërtetuan në fakt të gjitha tezat tona dhe të gjitha dëshmitë tona në lidhje me qëndrimin që Rama ka ndaj votës. Me mënyrën si e shantazhon votën, mënyrën si e blen, mënyrën si e përdor krimin, mënyrën si përdor policinë, mënyrën si përdor administratën. Dhe një herë tjetër, duke ju drejtuar thelbit pyetjes tuaj, ne jemi për një reformë zgjedhore në një kohë të përcaktuar me produkt konkret dhe që domosdoshmërisht e çon vendin në zgjedhjet parakoshme, sepse tek e fundit synimi kryesor i yni, dhe kur themi që bashkëpunojmë me Ramën, është
ngritja e mekanizmit për implementimin e reformës zgjedhore, sepse procesi nuk mbaron thjesht me miratimin e reformës, por duhet implementuar dhe mekanizmi është pikërisht qeveria tranzitore, ajo do jetë përgjegjësia kryesore, pasi është vërtetuar me Ramën dhe qeverinë e tij nuk mund të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme, çfarë do lloj ndryshimi zgjedhor, kodesh zgjedhore, reforme zgjedhore të bëjmë ne në tërësi. Kur flisni për reformën zgjedhore, keni parashtruar edhe një kusht, një strukturë të posaçme të monitoruar nga përfaqësues të organizmave ndërkombëtar. A është e njëjta gjë kjo strukturë me Komisionin për Reformën Zgjedhore? Përse duhet të ekzistojë një strukturë paralele? Çfarë garancie ofron kjo që do të jetë një strukturë me besueshme dhe që do të miratojë? Unë nuk mendoj se duhet të ketë një shqetësim në propozimin e PD-s për të pasur një strukturë tillë mbikëqyrëse, pasi garancia ndërkombëtare në procese të tilla, aq më tepër edhe për çështje përvoje, por edhe për çështje të influencave subjektive të forcave politike që kërkojnë të ushtrojnë presionin e tyre në një reformë tillë, duket që është e domosdoshme, por dhe i referohem edhe rasteve të tjera. Prandaj duhet ketë alarm, monitorimi ndërkombëtar është i tillë i pranishëm në një reformë të rëndësishme, siç është reforma në drejtësi, është i tillë edhe në praninë e institucioneve të rëndësishme të ekzekutivit shqiptar, që kanë pjesën e monitorimit, ndihmës, mbështetjes dhe një gjë e tillë është njëkohësisht dhe garantuese ose garantim i zhvillimit të një reforme e cila implementon ato norma dhe rregulla të demokracive evropiane për cilë para shqiptarëve vërtet një proces zgjedhor në bazën e cilit ata do shprehin të lirë dhe të pandikuar vullnetin e tyre politik. Në një farë mënyrë, ne sugjerimet e ndërkombëtarëve i kemi në një raport në atë të OSBE-ODIR-it. Mjafton që ato rekomandimet të zbatohen. Ku qëndron ndryshimi mes kësaj strukture që ju propozoni dhe rekomandimeve? Struktura nuk është në funksionin e OSBE-ODIR-it. OSBE-ODIR-i është gjykatësi i zgjedhjeve dhe ai adreson në rastin konkret boshllëqjet që ka kodi aktual ose themi tërësia e ligjeve aktuale në raport me zgjedhjet. Ndërsa pjesa e reformës është ndërtimi një kodi të ri zgjedhor dhe në këtë rast do kije në konsiderat të gjitha rekomandimet e OSBE-ODIR-it, sidomos ato të 30 qershorit, ato janë më eksklamativet, por që duhet një strukturë themi më e specializuar, e cila tjetë atashuar pranë Komisionit Reformës dhe t'japi ndihmën e saj dhe njëkohësisht monitoroj të gjithë procesin e implementimit të reformës. Ofrojnë ndërkombëtarët, sepse vazhdimisht nga të dyja palët kanë qenë të anatemuar? Tani pjesa e politikës ka pjesën deklarative, ka dhe pjesën themi të bashkëpunimit dhe gjithmonë ana deklarative duhet të parafruar edhe me kontributin e faktorit ndërkombëtar që është një partneritet i çmuar për Shqipërinë, për pozicionin e saj, për aspiratat e saj dhe asnjëherë Partia Demokratike flas për PD-n nuk e ka shmangur qoftë opinionin, qoftë bashkëpunimin me faktorin ndërkombëtar, madje e ka kërkuar atë si pjesë të themi të përshfaqjes saj dhe të mënyrës së ekzistencës politike. Është një komunikim në një ambient shumë të gjerë dhe është i përputhshëm me gjithë ato kërkesa që sot ne kemi ndaj demokracisë, kemi ndaj aspiratave të vendit për të arritur atë që gjithë ne kërkojmë, një integrim europian Shqipërisë me dinjitet dhe në barazi paritet plot me gjithë kombet e tjera. Por jemi në kushtet kur edhe kur kjo lloj strukture nuk është mirë pritur nga ana e mazhorancës. Mazhoranca ka opinionet e veta, në fakt pjesa e monitorimeve ndërkombëtare tash sfundmi, sepse arroganca thash është rritur, ka filluar ta bezdis shumë mazhorancën dhe kërkon që veprimet e saj t'i mbajë pak të larguara nga gjykimi ndërkombëtar. Pasi ajo pjesa e zbulesës ka filluar të dalë pa dhe ndërkombëtarët thash kanë filluar të përafrojnë qëndrimet e tyre me qëndrimet tona, sikurse ne qëndrimet e tyre me qëndrimet tona. Për të nxjerrë në pa të gjithë atentatin, për nxjerrë në pa të gjithë atentatin, pastaj pyetjen ta përfundoj pak, të gjithë atentatin që Rama dhe kompania e tij ka bërë zgjedhjeve, i ka bërë demokracisë. Mbetet në formën e një kushti kjo strukturë? Nuk negociohet në këtë pjesë? Ky është një propozim, jo kusht, është propozim, por që buron fakt në mënyrë natyrale edhe nga kushtet e Bundestagut, sepse në qoftë se Bundestagu vendos disa kushte për reformë zgjedhore, jo nuk është kusht mbi kushtet, është rrjedhoj e një kushti është një strukturë që lind nga një kusht.
Nuk është kushti joni, është pasojë një kushti. Nëse plotësojnë kushtet e Bundestagut, zgjidhet sepse kushtet e Bundestagut i ka vendosur, po kërkon monitorim Bundestagu, sepse kërkon dhe miratim të reformës. Po kërkon dhe monitorim, sepse një nga kushtet është reforma dhe mbarimi i reformës zgjedhore. Atëherë si do e monitoroj dhe si do e prek që vërtet kemi një reform ku marrin pjesë gjithë palët, reform që këna gjithë palët dhe reform që vërtet implementon ato parime dhe norma demokratike sikurse vendet europiane. Pra, një strukturë e tillë është burim natyral i kushteve. Kushtet e Bundestagut nuk janë kushte a priori, janë kushte që lidhen me hapjen e negociatave, janë kushte të domosdoshme dhe që janë detyra që vetë qeverisja duhet i realizojnë në mënyrë të domosdoshme dhe nuk duhet ketë asnjë lloj ekuivoku në pranimin e kësaj njësie. Qartë, në këtë situatë ku ndodhet opozita jashtë parlamentit tani më, a është në gjendje që të vendos kushte për mazhorancën? Po, opozita është opozitë politike dhe këtu bëhet fjalë për krizë politike dhe bëhet fjalë për reforma zgjedhore që kanë bazë angazhimet e partive politike. Dhe partitë politike janë dy grupe, janë pozitë dhe opozitë dhe nuk mund të gjykohet e drejta e vetos opozitës për një reformë zgjedhore me faktin e të qenurit saj brenda parlamentit apo të qenurit jashtë parlamentit. Tek e fundit nuk dolëm me atë dëshirën e plot tonën nga parlamenti, por na detyruan dalim nga parlamenti me mënyrat e sjelljes së mazhorancës. Sepse tani jeni gati 9 muaj larg kësaj situate dhe larg këtij vendimi. Dhe koha ka qenë e mjaftueshme dhe vendimet që e kanë pasuar gjithashtu. E keni menduar ndoshta ndonjëherë që kjo ka qenë një gabim pra dhënia e dorëheqjes? Jo, ka qenë një nga veprimet më të drejta që ne si politikan, ne si PD kemi ndërmarr, pasi në qoftë se nuk do ishte ai veprim i cili ka dhe tilla tridhje që ju e shprehin pyetjen tuaj, ne nuk do ishim sot duke diskutuar për modalitetet e zgjidhjes së krizës politike. Në Shqipëri do vazhdonte show politik, teatri parlamentar, heqja e fjalës opozitës, hedhja poshtë propozimeve të opozitës dhe të elementeve tjerë. Thash nuk kemi dalë vetë me dëshirën tonë, pasi duhet jemi shumë të saktë edhe në memorien e shkurtër historike. Në 10 orë, po flasim për reformën zgjedhore, në 10 orë Partia Demokratike ka propozuar ndryshimet kushtetuese për vettingun e politikanëve, që ishte dhënia e dorës, zgjatja e dorës për bashkëpunim e fundit e paralajmëruar pas disa korash bojkoti. Ju kujtohet një situatë e tillë dhe kjo do pasonte çlirimin e zgjedhjeve nga krimi, çlirimin e ekonomisë dhe çlirimin e politikës. Por ndryshimet kushtetuese u refuzuan nga Rama dhe mazhoranca e tij. Pra ishte një arsye për të dalë nga parlamenti sepse sensi i ekzistencës brenda e tij, parlamenti fars nuk mund vazhdonte dhe ne nuk mund të jepshim shqiptarëve një gjellë politike me luk bosh, e cila nuk sillte asnjë të mirë për jetën e tyre, për mirëqenien e tyre, por krijonte një ambient politik ku lulëzonte arbitrariteti, korrupsioni, koncesionet, PPP dhe bashkëpunimi me krimin. Vendosëm dalim dhe që nga momenti që kemi dalë, kemi argumentuar me fakte, kanë dalë përgjimet e Bildit, kanë dalë afera tjera, që kauza jonë ishte plotësisht e drejtë dhe jo më kot sot në gjitha testimet, në gjitha polet që bëhen, Partia Demokratike, opozita në tërësi është mbështetur nga publiku, mbështetjen e shprehu jo vetëm pranin e protestave, por në gjitha format e tij publiku e ka shprehur. Pra jemi në rrugën e dur, thash e gjitha ajo dalje që ka dritjet e veta, sot ka këtë lloj produkti, jemi në prag zgjedhjeve të parakohshme, jemi në prag të zgjidhjes politike. Tani unë e shpreha të gjithë qëndrimin tim dhe e shpreha qëndrimin tim nuk shoh në një dëm politik nga ato që mund të interpretohen në mënyrë timët. Unë shoh që kjo ka galvanizuar strukturën e Partisë Demokratike, ka sjell një mënyrë të re të sjellurit në politik, të vërtetë dhe të drejtë për drejtë. Për herë të parë një forcë politike i drejtohet krimit me emër dhe mbiemër, i drejtohet kryeministrit me emër dhe mbiemër për bashkëpunimin e tij me krimin. Ka kapur kryeministrin në afera të forta korruptive, me emër dhe mbiemër ka akuzuar ministrat e tij dhe njerëzit e enturazhit të tij dhe ka futur një mënyrë të zvërtetës brenda politikës për një politik që i qaset interesit qytetarit dhe jo një politik që i qaset interesit politikanit. Kemi hyrë në muajin tetor, një muaj që presim vendime të rëndësishme për Shqipërinë. Në datën 18 tetor presim një vendim për
çështjen e negociatave, cilat janë pritshmëritë dhe si e shihni skepticizmin e disa vendeve për Shqipërinë? Skepticizmi buron fakt nga mosplotësimi i atyre detyrave kushteve, 5 kushteve, që janë bërë 9 tani nga Bundestagu, nga ana e qeverisjes, dhe ka bazat e tij reale brenda atyre argumentave që shtetet skeptike sjellin, qofshin këto argumente që vijnë nga Franca apo që vijnë nga Holanda. Por krahas skepticizmeve ka dhe angazhime, qofshin këto të karakterit personal, qofshin edhe institucional, të vendeve tjera për të arritur hapjen e negociatave. Mua në gjithë situatë ajo që më vjen keq është se hapja e negociatave nuk interpretohet edhe nga kryeministri si një plotësim i detyrave që duhet bëjë një qeverisje, por interpretohet si çështje e marrëdhënieve ndërpersonale të një njeriu që ka drejtimin e një vendi me njerëz tjerë që kanë drejtimet e vendeve tjera, sepse çelja e negociatave është sukses i qeverisë, është sukses i vendit dhe nuk mund të jetë as pak një vektor misie i një personi i cili kërkon që edhe dështimin ta përdorë në interesin e tij personal me deklarata absurde, kur deklaron që X-in drejtues vendi madh e ka mik, e kam mikesh dhe shqiptarët nuk i kanë miq dhe nuk i kanë mikesha as parlamentet e tyre, as politikat e tyre të mëdha. Pra jemi në një situatë krejt absurde dhe në këtë situatë Partia Demokratike ka bërë ç'është e mundur, ka lobuar, vazhdon të lobojë edhe me shtetet skeptike për të arritur që në datën 16 ne të kemi çeljen e negociatave. Dhe unë si pjesë e politikës, por dhe si pjesë e publikut nuk mund të jem optimist kur dëgjoj kryeministrin që po lobohet nga ky shtet apo po lobohet nga ky individ. Nuk është çështje lobimesh hapja e negociatave, është çështje merite. E meriton dhe nuk e meriton, i ke bërë detyrat dhe nuk i ke bërë. Në qoftë se nuk i ke bërë, hap kraun, pasi po ky kryeministër ka hapur 3 herë, kjo është e 4-ta shishen e shampanjës. Shqiptarëve u ka thënë që janë hapur negociatat, janë çelur, apo jo? Në studio është diskutuar, janë bërë takime vetë karakterit festiv, dhe është po ky njeri që s'ka turp fare të gënjej dhe thotë që fajin e ka Macroni, fajin e ka Franca, fajin e ka gazetarët, fajin e ka opozita, fajin e ka një bande strukturuar ku hyn edhe presidenti dhe kryetari i PD-s në imagjinatën e tij shfrenuar, dhe ky është njeriu më puritan, më i pastër, më i pafajshëm, që e marrin për dore dhe si grua i bëjnë një foto me Obamën, pa e ditur vetë që ka paguar $80.000 dhe se ku i ka nxjerr ato $80.000. E qartë. Zoti Boçi, ju falenderoj se në fund të bisedës hapëm edhe tema tjera, por na ka përfunduar koha në këtë moment, kështu që do të kemi biseda tjera dhe mundësi tjera në këtë studio të diskutojmë. Ju falenderoj. Faleminderit dhe ju. Do të njihemi tani me parashikimin e motit. Mirëmbrëma të dashur teleshikues.